Shpallim Kosovën shtet të pavarur demokratik. Emre mirë. E në kënit që cen, disa prej analizave të marë kësi duke në mja vizionare në kontekstin e globalizmit apo krizave financiare dhe ekonomike ndërkomtare të kove tona. Nëse fitoria historike e perendimit kapitalist nda i lindjes komuniste dhe të arrije jo me vonë se tradicioni i vitit 1989, dhe të ishte enzituar të quaj e Karl Marxin të vjetëruar. Zerat vine përfërcuaj në konkluzionin se kapitalizmi mund të mos jetë fjola e fundit e historisë. Ndërkohë, disa prej supozimeve të ti teorike e t'inglojnë t'uaj se profetike. Marx si shkruan te për dërthurjen e të gjithë njerëzve në rjetin e tregut botëror. E njëjta vlen edhe sot në konceptin global të ekonomisë. Kapitali mbahet, e kontrolohet nga një dorë, e cila e shpërndon atët e masat. Lemir, lemir, shia rëpt. Lufta ka vjen, o bir. Lufta po vjen, ambasada Amerikës bëdo që punë nuk janë mirë. E që është atë therën ty personajës birë të kaldhuma? Në gëndin gjëmani, birani. Afganistanin e kalë shumë rëna natës Amerika. Jo, babë, por e kemi bo, biznisi po, do mi dhëmë vishypim në aeroplan privat, edhe ikim. Jo, be birë, nuk është ideja me iko birë. Ideja është me luftu. O, djemë. Pasha zotë nuk është puna mirë, atë jam. Këtë qohët, këtë zotë nja qohët, dhëtë, mështë jo akarit gjithka është në regull. Qohët ambasadori e Amerikës, dhëtë jo nuk është gjithka në regull. Marë ma një filter birë. A i kini po aeroplanat në Afganistan. A i kini po ato vitët. A i kini po shukap që njërzia për gumat aeroplanat dhe shme ikpi verë. Qa shtë mërët edhe neve me në ardhë një ditë rasti. Shumë birë kisha me njëllë terz birë, keq. A kena strejnë mure? Më falë. A kim? Bo, shmile e gadimes. Jo me bir shtrejmure, po thamë. Sovetin zënë se e shtrejmure, a ka kushte përmenet në qatë shtrejmure? Ha? Nuk ka puna mirë, nga me qa pjetëm, nuk është puna mirë. A, bir, kur nuk ka kon puna mirë, bre? Pi që jëmë gjallun e nuk e dit një herë që jo kon puna mirë. O, bir, bë me bëni filter se mu kam pi durt? A, sti. Për e menu, mu bo edhe një herë luft, ta, Shabdin, na i kem ka 30 vjetë. Kur t'kryet lufta, i bjen më kona në moshën... I bjen... Kur t'kry... Qush kebe... Se gati kështu e thonë. Maru, ma përbidi kush një filter se du me hongër ja qiva atë nënë. Kriz, problem, panik. Qa po thume bo, Obir? Te personale, qa po thume bo? Obir, du t'me bo strategji. Strategji o bjerë me fjallin what if, qka nëse fillon lufta, na du të me pos harta. Të pritume. Dale bre bjerë, me pos harta, du të me njoft Prishtinën gjisht, du të me dit kitë koridorët, ku me hik, ku me dal, ku me hik, ke qërë sakazë du të me njoft. Ku i mësove këto e lejtnant? Që së go bjerë, e ke pon së go që shenë mapat. A dhe njën, du me thonë, kitë strategji, e gjutë s'mo ke qëtë që t'jen djaltimi, e dhe kitë jenë të menume janë këtë sene. O, filtire, në djemë. Duhet me kriju koridore. Apo kuptan, koridore duhet me kriju. Se luft, luft gjithë qysh. Pse pëthëm? Se, deri sot këna menu që Amerika edhe qeveria jonë po bojnë bluff. Mo nuk është aran bluffi, së aran bluffi. Ha, ti shkon baba këtu, ha. Që të boj luft, që të boj, që të boj, që të boj, jo, ngre, për piva. Jo, qif shat non që 20 minuta që të bjo thëm, bëma një filter. Kërkosh të në gjene. Boshka, bërë që jenë atë ngrim. A tha Liridon Muti, bashka, bërë kështë jenë atë ngrim? Mi shumë. Kujni gjenerata vetmohuse e Albin Kurtit. Fantazia, bënone, a bën gjish një? A bën një? A, mirë. Nuk po kanë shije bënone të kove të fundit, a? Liridon, si jemi këtë rash? Qa bënë e bashkë që dole? Dole me ecë pak, pëdal ditën me ecë. Se natën këta qendë enda cakt përparimit për të vërsullin. Tashti, natën përpa ditën
Albin Kurti qia rap, ta? Adin, lujmi, lujmi u bo. Po, po, po. Hap kraun. Shtyr. Atlet. Tullim pat. Dula, dula një natë birë. Në shkova në barnatore me kryni para 8.000-ve. Qysh barnatore të po kryni? Jo be birë, jo, po ngëmti. Se tash të kë ekspertin nga Belfast i birë ka boshi me punu. No, të nëveç 5 barnatore, birë, a i të kuptu. Edhe birë po dalë në barnatore, po himrena pesha, aty njështë të pitë, në re, no, birë, me fmitë smutë, në krahe, temperatura 49, birë. Edhe të pritë shumë njërës në remë për me bile borna, pse, s'ko barnatore qelë, birë. Bile, një foto e këmë bo dje, këshëre, birë. Këshëre, re. A pe dhenë, a birë, a pe dhenë, a birë, këtë më rishtë, a birë, një koqeve në birë të në të probleme. Kur që nuk o ka livrit liberalizimi, liberalizimi, arë liberalizimi. A ndodhe, qakore ndodhe, sen. A dhe liberalizimi s'o ka në rënë në birë. Kur pëshat atë shëfë që të shyrën me grutë të kula e felit zemra, po më më plasë. Shkrujke njoni me një farë status e tha, u rritë prezitucionin në Evropë. Nuk u rritë, mi thonë në vlashko, nuk u rritë, po janë femna tona që pëdolin në Evropë. E, si dolin anë i kufinit, dhe më thonë, e qpujnë me veshë, menojnë që, atë njën të e kupa tjenë, a nuk e din që dolin keshë. Qaki mëre birë të në kjo helën me sabaj ljopë, po birë biznis po, pare po kena, mirë po jesë biznisë shumë, qaki jo birë, qaki. Keshë puna, odjem, keshë është puna. A bosh, ka kesh? O, si pas opinionit tim, si pas procesimit informatave të mija, puna është kesh, po. Po, a diqka është një sen tjetër, nga që ta mikujim. Në imi Delia, a bëdin, Delia Rude, këni aje konga. Delia Rude, o moj Delia Rude. Asma fal një kinç, a përdin që është një kongë që është të diçka. Dhe më thonë, punë është shumë ma keq, po në nuk e dim. A i kena punë të keq me Amerikën bosh? Vesh pak lirë dënë, nuk jemi na kur far faktori që mi posë keq kund me ta. A përdo më tonë, keq punë të mardhanjet punë të mundet me Amerikën mi posë veç Rusia, Kina, më thët thash, a përdin që kuj nivel. Kjo është me ta mi posë punë, së këmë thonë, po ta elaboroj pak, ha? Po aja për disa shembuj, po ja ilustroj. Kjo është sigur me thonë, bashka i paska pun të keq me qatë dy vjeqarin. Apo këpëton ti? Nuk jemi në kurfer faktori që me thonë, i kena prish pun të me Amerikën. Oj, Lëçko! O, shpijut, bre, o, ljus! Që që kam paris? Ajde, pak me ma tërlat! Ku e lëm e ku në mbeti, ha? Para më në do ti. Na folëm, muhabet e kësit maja, a Kosova s'ka për niqë gjirum, halo. Njënë të muhabete. Njënë se në sabat du më që, me shku këtë dole të psikiatri jem, edhe mi thonë, bla që më së gutë, hajte me mu, kështu di sta do, sta të mi që tu, analizoj njërë se më s'po dalu në fort normal, apë një. Aha, e kuptoj shqetsimin tënë, po gjendja në teren nuk është edhe e mirë. Unë, kove të fundit pilizoj shumë këto, këto medjat të na edhe, adin, që qa shkrujnë, që qa citojnë, që rëthet. Deklaratat skandaloze të VV-s ndaj ambasadorit. Hove njerë si parëzikohet prishtja mardhënjeve të publik më pro-amerikan me mikun më të madhë. Thekson indeks online, po. Ka më një bashkë një bësi si morat. Ska me këtë qeveri, o bërë. Shë, letëzaj tjetërën bashkë. Unë po i citoj medjat, adin, nuk po e thom unë. Po thot, deklaratat e djeshme të ambasadorit Amerikan u pon si alarm nga opozita. Jeffrey Hovenier e përgënjështroi kryeministrin Albin Kurti, duke theksuar se janë prekur marrëdhëniet SBA Kosovë. Ky do të thoni pas ka dalë kundër. Por opozita përkundër kritikave ka vendosur që të shpallë luftë mikut më të madh të popullit Amerikës. Dje deputeti i VV-s Dimal Basha u lëshua me akuza banale kundër ambasadorit Hovenier. Ai akuzoi ambasadorin se kërkesat e Vučićit këti Sërbis po paketohen si të Amerikës. Ngoti. O, ka shku për leshkëve në bashkë. Ambasadori i shteteve të bashkuarat Amerikës Hovenier tente në një konferencë për media kritikoi. Ashtë për qeverin,
qeverinë e Kosovës, domethënë, Hovenier konfirmoi se marrëdhëniet mes SBA-s dhe Kosovës tashmë janë ndikuar nga çështja e ndalimit të dinarit. Mesazhi amerikan është i qartë. Pezulloheni rregulloren. Tha ai në konferencën e jashtëzakonshme. Domethënë pas ka qenë një konferencë e jashtëzakonshme. Jo si do konferenca që janë. Domethënë tutje ambasadori kritikoi qeverinë Kurti që nuk është angazhuar si partnere për bashkëpunim me këtë çështje. Nëse këtu pak po më shkojnë pak nerva këtu, adin, se nuk është dosh dinare mu silë kënej heq, adin, asë mus me marë erë. Ne kemi valutën tjetër, qka ka me lypë dinare kënej, po nëse këta i dim punë dhe veta. Jel tako? Tako e jepa. Se spidim bashka këtë punë, apo këpëton? Ngëm, mirë, se adin ju një pak të ngusht në cisi mua bejt, adin në të këtë shumë, me njerë, a, me folë. Kur folim për Amerikën, adin Amerika ka ndërtu shumë po që në këtë botën. Jo visti na. Mirë po... I... Lip shumë to, lip shumë to, le, le, le që jam. Le, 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 le. Jo, vish pak se dure me thonë se është shumë me rëndësi që kjo. Qëta në kuj. Mirë po, Mirë po, na... Që qëta shumë vjen men? Mirë. Jo, se kam vjen men, bre. Vazhdojnë jo të na unë e lidhne. Ho-ho! Ku e një trimat e kapitalizmit jo ho lëqkën, a? Që më bëni? Ua, me sofrabeze, me pikniqe, me sene vene. Banone, mandarina. S'pani mo buke bërek pa shajete më mdoket, a? Ve që kolla hepsit. Jo ho lëqkën, a? Me ki pështu, o, Aziz. A dit dull foj, dje i qele mësyt. Ua, ta ho lëqkën, me më kalzune, veç për që të një valoj më nuna përse në dyja tjetër, sot më minet vetit goti ka pak. Lidhën? Atlet? Dullën pak, bëve që kështë me meditu rrëth qështjeve të rëndësishme. Bravo të kuhë, ta, pasha jetën që ka pojrë, ndikë është fojtë, se ka pojtë që këtë djollë. Përveç që ka jetë në biznes, për të kalëzhe qërën 70 kila ku me putë i sa të kryjë. Ta, o, zemrën, a? Që me meditu e mirë, me meditu e mirë, dhe vetë dullëa pak se kesh bank parti mëra dhe informot atëreja për ju kalëzhe se puna mirë, a hejtë zerë. A ju thash, mëre, djem, a ju thash. Ua, pasha jetë në dinë që këtë dëni sen që mene nuk jam merri ua, për ta o lëshkë, në zemrë me, shpirë djem, ta o, kita të gujtë, ta o, gëni djem. Amerika është shumë shpejt ka me ecë piktuit, për kalëzhej, kanë qisa, kanë qisa, nëse ka të vjetën, në e rosin karin, për një natë ecën piktuit avullun. Me një mjemi, për kalëzhej. A, marë djem, o, ka shku për lëshkë e verë, o djem. A të një kujna i namen dërë, të kujna i namen, së dhe të pytja. I namen dërë Turkis edhe Gjermanis. Jo, bërë, që shtë kësh kërës në rrët një, vërë, përdim. I si Ukrajini e si apujnë. Ber një armë, mer një, heni ju, nisani. Nësë ato armë i mori, mi shesim Shqipnia, te edhe bojë milionira në luft. A përdim milionira të luftës që shtë bojën. Që to se në idea, të lutëm një duar të kitje për mu, i lutëm. Bra, dhe njët! Falminderit. Është që është shumë e rëndësia të tim shumë adekuate momentale. Që është armatimit. Unë një kësha propozu, që si kini senet, zizin e kini, ju edin ju ka gjithë gjithmonë, ja u që i ka një 50 që menim jam, tash, unë e që shmenej, parë ma tim, si kësha thunë menej të aronat e mi. Si dijet, bo, marë si pëthu që kërset, tash nuk e di. Marë si pëthu, a? Poj, që ashtu jenë lofë, tash, ku pedi njeri aroni jam. Veç, unë kisha thunë me marë informatat sakta para se me marë në i vendim, adin, mos mungut. Unë e këm një këshi bashkë. Dhe në punën në këji, aj që të natë në mlirë të maholla dhe në kalëzëm plecane, që dëne mujna me shku me taku. Aha, a kishë mujt, a dinë si në fore mi thonë me ardha i të na, dhe mës me shku në hese, a peshe, në lidon, kolon, ka cilë është kolon, para më në këj përparimi, eksperti Londres, edhe këtë rrugën për gërmi e kishë bo visht një hymje, para më ndoti, e ka bo një hymje, ta shti kur në mërin atje, nuk ka bo këthimit heq, gjindu, nën, futje ka molje, në zënë po këmi, apo këpto ti, që i Europë ta? Qaj po foli me ta, edhe ju kalëzaj. O, lënë dhe në kabale, që ta hollë lëshkën? Ua, pasha jetën po në pak të nga të gjigjës. Hajdi. U jesë pjetë jenë? Mili. Ta hollë zamën, a lëshkë kam të jarë me akti venit. Dali. Bashko, që shje lëshkë? Mirë zizi, që shje ti? Pasha jetën mirë, a. Ka kontreja. Ua, valoj me të kalëzu drejt, a bedina jarone e i to që që është mlenë atë e na i printit. Po? E kom njëtë të mërë inspirimi, thasht të bëj një liber. Fojt janë dërshekuj. Oke, ide shumë e mirë, a? Për thasht para zona me ta, po mërë vesh. Ani ide shumë e mirë. Thasht pak të eksplorojnë a venë në të leonë e farë gjurë me këtë venë, apo, ku pëtën?
Po, shumë mirë. Po. Çore çicën, çore çicën. Po. Pesem sova. Unë s'u jam se na ofçielëm janë. Uet to. Fal. Svalidhem. Svalidhe gjithë to zamën. Merë ndër provu. Koncentro. Po s'pe çera më hongër. Po. Bro. Bro. Po tash. Hey. Olli ridon. Djem. Fula me të. Tha për 4 minuta jam tha te zyrja. A çumi shkojmë se vetë kemë kalu rrugën këtu. Oho. Qere birë qëta? E qështë në spekuptoj njëri, jo ke isë me në dhoni informat, a qështu a? A ditë si një i qia, shme orë me dhoni informat në furë të bukes. Në spekuptem. Ti me zdi e zim dha për 4 minuta, ajde. Interesant, pa, interesant. Mërë në ka një, ka të asë një loshka. E kësha po edhe njerë qëta me mërë mandarinë. Një interesant, qukë, qukë. Baba. Sti. Puna po jetë mirë, pare po ka, flaka i dalt. Si pas një analizës së bashkuës, unë po mendoj që ndërkomtartë fillimisht o dosht mena mësu me mbrojt shtetin. Apo kupton? E tani mena bo shtetin. Qëtu është do më thonë, aj felleri, gabimi. Spo di bire, spo di që janë anë. Kjo është mendim i jemi personal, të më thonë, opinioni i bashkës. Si në gjendje me maru një filter që dy orë. Sti. A keni kohë? Ngonin që të qenë. Karl Marxi, i lindu në trier me 5 maj 1818, është një ndër autorët më të lexuar dhe njëkohësisht më të diskutuar të historisë botërore. Në shekullin e 20, më shumë se 1/3 e njerëzimit ishte nënshtruar regjimeve totalitare të cilat mbështeteshin në teorinë e tij. Dhe që kryesisht dështuan. Vet autori ka paraprirë me mjaft zgjuarësi çdo botimit e tij ku thot, sa më përket mua, un nuk jam marksist. Marxi, Karl Marxi nuk është marksist. Ndërkohë, analizat e tij të mprehta duket se janë më aktuale se kur në kohë krizash financiare dhe ekonomike. Një reformator i shoqërisë i cili ndon se i dërmuar nga smundjet dhe humbjet në dhe humbjet. E kompaska hiçikë. Dhe humbjet familjore, luftonte për misionin e ti, ndërsa kua kalonte dhe idet e ti duke se nuk i shërbenin sa duhet botës për e ti. Një zëdhens i proletariatit e sklavruar, i cili ngre lartë ndryshimet në jetën bërgjese, kryesisht në korrencë të mikut dhe mbrojtësit e ti Friedrich Engelsit. Engelsi edhe Marxi. Ndryshe nga mendimtarët e tjerë të historisë, Karl Marxi është një figurë për të cilën intelektualet ndohen shumë prirazi në qëndrimin e tyre ndaj ti. Kate gapt dytë një aqicit i Karl Marxit. Pse? Shtrohet pyetja pse? Se është dora e dreqit. Dora e shejtanit. Shkoj me shpicën. A këni këqyra ka mikrofona? Në regullë. Në gjithë ka në regullë, Gjellës. Nga një djemë. Qëta që këm javë thonë, kisha pas qef me metë qëtu. Gajle më se ki. Gajle më se ki. Mirë, unë jam e Rolli, punoj shërbimin inteligent Kosovës. Numri jam është 242619. Banuri Prishtinës. Oho, mirë. A nuk e ki problem që po referësha? Ja, bashkë, kare nuk janë këtina. Dy muj për para këtë cenën në kalëzën. Vashda, birë, vashda. Mësë më shaj në rarë punës se ma ujë reputacionë. Gjendja është kjo. Kare mësë janë.
Amerika, qeveria? Një të sa në të vazhdu. Ata pe kritikojnë, këj bitë që nënën pe bënd vetën. Ideja është kjo, lojnat noja e në tokë. A e, luft s'ka? Luft s'ka, po najtë trazir ato këtë mundet me pasë. Kur po thunë najtë trazir, mes kujt mundet me pasë trazir për shumë? Këta jena të dashë me zvëllu dhe në. E dy me ma po i bretin? Se a ka na informacion ta? E, nëse din me deshifru ka. Fotografoje qaman për dje. Po shkoj unë se ka me raportu në qeveri. A, mund është që të raportat e në nga unë bile dhe neve? Po, me kush që nuk e kesh përdorni. Ja, kajle më se ki. Ja, e që më stani. Qe? Shkova se lukë senet. U, puni me. Pe mujtë maj, furnizoni më akullore kush ka nevoj. Se kanë më shtrajtu dherim 15 euro këmë mundjo. Që janë anën, ha? Para më ndoti, personeli i shërbimit sekret në jep informacione neve. Në më thonë, komplet USB-n e raportit qeveris i adha Liridonit Trosh. Kujna një idiotit, një majmun. Ne znam bogami, o pa gangam style, para më ndoti. Abab. Hee